Përshëndetje Djella. Sot për metër katror kemi ardhur në brendin Pastel për të njohur jo vetëm me mënyrën se si është arreduar dhe si është konceptuar hapësira në të, por për të njohur gjithashtu edhe me ëmbëlsira të kulorit dhe gjitha gjërat e mira që mund të shijohen këtu. Pastel është krijuar në vitin 2018. Ai para 2 vitesh vjen me hapësirën e tij të parë Pastel Lounge dhe më pas pasohet me Pastel Bakery and Pastry. Kjo linjë jo vetëm në stilin arkitektonik, po ashtu dhe në atë të shërbimeve edhe të produkteve sigurohet që t'i ofrojë klientëve një shije dhe një kulturë europiane. Pastel është krijuar dhe konceptuar nga Impulse Architects, një studio projektimi e cila në vëmendjen e saj ka pikërisht lidhjen e komponentëve në interior design, po ashtu në raport edhe me të gjitha produktet që Pasteli ofron. Pastel Lounge është konceptuar si një hapësirë në të cilën mund të gjejmë disa funksione. Përveç pjesës e lounge-it, në të cilën ne ndodhemi, mund të gjejmë dhe një korridor panoramik, po ashtu edhe në pjesën e jashtme, përveç se mund të shijojmë një kafe, ka edhe një këndlërësh për fëmijët. Kjo hapësirë është konceptuar me dy hyrje kryesore, një që aksesohet nga rruga dhe një tjetër që vjen nga parku i lojrave dhe nga pjesa e eksterierit. Pasteli, një nga karakteristikat e tij, ka pikërisht përdorimin e produkteve natyrale në të gjithë recetat e tij. Për këtë arsye, edhe grupi projektues i arkitektëve është frymzuar për t'i dhënë arredimit të brendshëm materiale tekstura të frymzuara nga vetë natyra, siç mund të janë muret e qelbëruara që mund të shohim në të gjitha ambientet e Pastel Lounge, përdorimin e materiale të mërmerit si në shtrim, po ashtu edhe në banakun qendror të kësaj hapësire dhe përdorimin e materialit të drurit, i cili është mbizotrues në këtë hapësirë. Dhe për t'i dhënë thellësi dhe rëndësi të gjitha materialeve të përdorura në këtë hapësirë, është përdorur ndriçimi i fshehur. Është interesante për të mësuar gjithashtu se si ndodh procesi i prodhimit edhe i bërjes gati të gjitha produkteve që Pasteli ofron. Kam ardhur në Pastel Bakery and Pastry te komuna e Parisit. Emri Pasteli ka origjinë nga një ëmbëlsirë tradicionale greke, edhe për këtë fakt, lija Pastel ka zjerë të ketë në shërbimin e saj edhe ëmbëlsira greke, por edhe ëmbëlsira me origjinë franceze. Pastel Pastry and Bakery janë gjithashtu të arreduara me tekstura dhe materiale të inspiruara nga natyra, por për shkak të funksionit edhe shërbimit që kanë këto hapësira, përzgjedhur të përdoren ngjyra dhe tekstura më të forta që bien në sy. Edhe këtu jemi në Pastel Pastry and Bakery tek rruga e barikadave. Nga produktet e tjera të rëndësishme për linjen Pastel Pastry and Bakery është pikërisht edhe buka. Atë mund ta gjeni në forma e në variante të ndryshme në varësi të shijes tuaj. Arkitektët që kanë dizajnuar këtë hapësirë janë përpjekur të zgjedhin materiale që përshtaten edhe në tipologjinë e produkteve që gjenden këtu. Pra shohim përdorimin e drurit, i kombinuar ai me materiale dhe tekstura kontemporane, siç janë përdorimi i bronzit në veshjet e mureve të brendshme, po ashtu dhe në tipologjinë e ndriçuesve. Unë do juftoj
dekorojnë së shpejti dhe pastelin të kliqeni i thatë. Është një projekt i konceptuar dhe i ideuar i tëri nga Impulse Architects. Ka një parë se të largohem, unë do të porositë së mbëlqyrën time të preferuar në pastel.